procesi i votimit ka vijuar pa incidente në pjesën më të madhe të vendit. Në Shkodër janë hapur 211 qendra votimi, për të pritur afro 270.000 votues. Në tre qendra, procesi nisi me vones për shkak të problemeve teknike, që u shkaktuan nga pajisja e identifikimit. Ndërko, policia e Shkodrës ka shoqëruar një person në komisariat, pasi dyshohet se ka fotografuar fletën e votimit. Kryetarja e Lëvizjes për ndryshim Josefina Topalli, e shoqëruar nga bashkëshorti dhe djali i saj, hodhi votën dhe u shpreh se vetëm në këtë mënyrë, Shqipëria mund të hyjë në një kapitull të ri. Unë jam e sigurt se ndryshimi fillon tek kutia votimit. Dhe sot është një ditë ku do fillojnë një kapitull i ri për shqiptarët. Një vot proteste, një vot ndëshkimi për të gjithë ato që kanë zhgënjur dhe kanë tradhtuar besimin dhe interesat e shqiptarëve. Që sot fillon një kapitull i ri, unë ju falenderoj të gjithëve. Edhe në Lezhë situata paraqitet e qetë. Qytetarët u drejtuan në 249 qendra votimi për të hedhur votat. Por për shkak të vakancave të krijuara në radhët e operatorëve të pajisjeve elektronike, në disa nga qendrat e votimit është vendosur që procesi të kryhet manualisht. Vonesat shkaktuan radhë të gjata dhe grumbullime, duke mos respektuar masat anti-Covid. Në Gjirokastër, procesi votimit po vijon normalisht. Pengesa më e madhe mbetet nga dalësimi i identifikimit të qytetarëve për arsye të mos funksionimit të pajisjeve ose kamerave. Me të njëjtën problematik po përballen edhe qytetarët e Dibrës. Ndërsa në Fushkuq, Fushkruj, Laç, Mamuras dhe Milot, situata është e qetë dhe pjesëmarrja është shumë e madhe.